Katër aksidente me tre të lënduar është bilansi aksidenteve që kanë ndodhur brenda një harku kohor prej 12-torëve në rajonin e Tetovës. Aksidenti i parë është regjistruar në rrugën Probishtipska në Tetov në afërsi të xhamisë në këtë lagje, mbrëm rreth orës 21, ku një veturë e tipit BMW me targa të Tetovës, e drejtuar nga 22 vjeçar i iniciale HA, ka aksidentuar një komsorë 39 vjeçare, me iniciale MJ gjithashtu nga Tetova. Në këtë aksident nga ditja si pasoj të tovarja ka marrë lëndime të rënda trupore dhe ma antës e njëtës vetur është dërguar në spitalin klinik të Tetovës. Pas marrë e sëndimet se lënduar është lëshuar për mjekim shtepjak, në ndërko dje rëthorës një mbëdhjet në rrugën Vidoja Smilevski Bato në Tetov, një vetur e tipit Mercedes me targat të Tetovës, e drejtuar nga 52 vjeqari minicialis së nga Tetova, Për shkak të mos përshtatjes së shpecis ka humbur kontrolin bja automjetin, si pasoj ka dal nga rruga dhe ka goditur një shtyll elektrike prej metali. Vozici cili ka qeni vetëm në vetur fatmirësisht ka kaluar palëndime, ndërsa shkaktuar dëmë material që vlerësohet i 50.000 35.000 denarë. Për shkak të, të mos përshtatjes së shpejtësisë, gjithashtu di e pasdite, rrethorës 18 në autostradën Shkup Tetov Gostivar në daljen për në Gostivar, një veturë tipi Opel Astra me targa të Tetovos, të, të cilën e ka drejtuar 48 vjeçari me iniciale SP nga Bërvenica, ka dalë nga rruga dhe ka përfunduar në, në buroja të mbrojtëse të rrugës. Nuk ka të lënduar nga ky aksident, ndërsa është shkaktuar vetëm dëm material, që vlerësohet te 30000 denar. Policia ka njoftuar edhe për një aksident gjatë ditës sësot me rethorës nëntë në autostradën Tetov Gostivar, konkretisht në pikën pagesore në Tetov ku janë aksidentuar tre vetura. Një vetur e tipit BMW me targa të të tovës të cilën e ka drejtuar 25 vjeqari minicjale G.A. nga Bogovina. Një Mercedes me targa të të tovës e drejtuar nga 52 vjeqari minicjale M.S. nga Piroku, si dhe një vetur Polo me targa të Gosivarit e drejtuar nga 30 vjeqarja minicjale T.P. nga Gosivari. Në këtë aksident, vozici veturës Mercedes Mercedesi dhe bashkulletarja 27 vjeqarja minicjale G.I. në veturën e tipit BMW, si pasoj aksidentit, në fjal kanë marrë lëndime të rënda trupore dhe më si e ndërguar në spitalin klinik të Tetovës, ku është ofruar ndima mjekësore. Pas marrë jesë ndima, së vozit si është lëshuar për mjekim shtëpjak për derisa bashkulletarja, është mbajtur në spital për shkak të lëndimeve serioze. Nga kjo aksident, krasë dëmi të konsideruashë material që është kaktuar në veturat të aksidentuara, është dëmtuar edhe kabine e pikë pagesës rrugore të autostradës të tovë Filimisht, si shkak për këtë aksident është mos përshtatje shpecis me kushtet e rrugës. Si pas policisë të tovës, e para nga vetura që ka shkaktuar aksidentin, ka qenë vetura e tipit Polo, e cila ka goditur Mercedesin, dhe më pas Mercedesi ka goditur veturën e tipit BMW.